Ishmisi hidhet nga kati 61 ndërtese dhe vdes në vend. Një ngjarje tragjike ka shokuar botën e spektakleve dhe modës në SBA, por jo vetëm. Chesley Christ, një ishmisi njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka ndërruar jetë në një moshë shumë të re, vetëm 30 vjeçë. Ajo humbi jetën pasi u hol nga kati 61 ndërtese në Manhattan. Christ postoi një foto në Instagram vetëm disa orë para se të vdiste me mbishkrimin. Kjo ditë ju sjell prehjen dhe paqen. Fituesja kurorës së Miss SBA 2019, avokatja dhe prezantuesja jetonte e vetme në katin e 9 të ndërtesës që u hol. Ajo u pa për herë të fundit në katin e 29, por nuk dihen se cilat janë shkaqet që çuan në vetvrasje. Policia dhe hetuesit po punojnë për të zbardhur të vërtetën.